Do t'lidhe me Erneta Shevroja nga Selia Blu. Erneta, të përshëndes nga studio ABC Live. Mbledhje e grupit parlamentar në orën 13:00. Deri tani kanë bërritur deputetët. Çfar pritet të diskutohet? Çfar do t'jetë në fokus të kësaj mbledhje ditën e sotme? Mbledhja në fakt pritet të zhvillohet pas pak, pasi deri në këto momente ende nuk kanë bërritur në selin e Partisë Demokratike kryetari i grupit parlamentar Enkelejt Alibej, i cili është ai i cili e ka thirrur këtë mbledhje të gjerë të grupit parlamentar. Ndërkohë që një pjesë e deputetëve kanë hyrë ndërkohë në sallën e mbledhjeve dhe momentalisht jemi në pritje edhe të ardhjes së ish kryeministrit Sali Berisha, pasi kemi një konfirmim që ai do të jetë në këtë mbledhje të thirrur nga Enkelejt Alibej. Ndërkohë sa i përket diskutimeve që pritet të ndodhin, pritet që të ketë një diskutim për seancën e ardhshme parlamentare, por duke që vëmendja më e madhe do të përqendrohet pikërisht tek zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Ndërkohë që një pjesë e strukturave të degëve të Partisë Demokratike kanë nisur procesin për zgjedhjen e kryetarëve të grup seksioneve, rreth 80% e degëve tashmë e kanë zgjedhur kryetarë e tyre dhe gjithashtu kryetarët e degëve, sërish një pjesë e cilve janë zgjedhur gjatë fundjavës, pritet që ky proces të vijojë dhe gjithashtu pra që ky proces të bëhet pjesë e diskutimeve në mbledhjen, pasi është një proces i nisur nga komisioni i rithemelimit dhe jo nga e gjithë Partia Demokratike, pasi kujtojmë që ende ekzistojnë ndasit në Partinë Demokratike dhe kryefjala vijon sërish të mbetet bashkimi i cili do të diskutohet dhe në këtë mbledhje të grupit parlamentar demokrat. Ndërkohë momentalisht ka ardhur dhe kryetari i grupit parlamentar Enkelejt Alibej dhe presin pranisjen e mbledhjes së grupit parlamentar. Një vëmendje tjetër. A e njeni ditë Alibej apo jo? Do të jetë fantazi do të presim më shkurt deri në Paraguay. Një ditë fare mirë që këto janë histori shpifjes, fillimesh. Edhe për të gjithë ata të cilët ok, jo bazuan edhe nëzorën një disa media në fakt për një lajmë të tilë, do duhet mësojnë me i gjë në fakt, do duhet mësojnë me faktin që mund këtë dhe politikanë, edhe pa korruptuar, edhe të pashat të zhushëm. Do duhet mësojnë me këtë gjë. Që që kjo është gjithë përmendi që unë kam për gjithë s'ka që në dhëtë. Tani jemi në imbledhje, besojnë që synimin e vetën që ka është Bashkimin Demokratëve, dhe e ardhmja e Partisë Demokratike. Faleminderit. Do e hapim dhirën Sali Berishës? Bashkimi i Demokratëve dhe ardhmja e Partisë Demokratike do jetë në fokusin të kësaj mbledhje, siç e deklaroi edhe kryetari i grupit parlamentar e zoti Enkelejt Alibej. Nga momenti në moment presim të nisë mbledhja, siç e theksuam, do të jetë më shumë e përqendruar tek zhvillimet e brendshme të Partisë Demokratike, ndërkohë që një temë tjetër e cila do të marrë vëmendje sidomos nisur nga kjo javë është pikërisht zgjedhja e presidentit të ri ku nga ana e Partisë Demokratike do të pritet të ngrihet një grup negociatorësh. Kujton që ka një konflikt të lidhur me këtë çështje, pasi nga ana e Partisë Socialiste është ngritur një grup për të negociuar, por ata kanë përjashtuar deri në këtë moment ish kryeministin Sali Berisha nga këto negociata, duke thënë që njohin vetëm grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Shërit paktën në këtë mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike është edhe pjesëmarrja e zotit Basha. Ai më herët e ka deklaruar se do të vijojë të jap kontributin në Partinë Demokratike, ka qenë prezent në terren lidhje me takime që ka zhvilluar me elektoratin e tij, ndoshta edhe në deklarata publike nëse ka ndodhur një zhvillim politik, por a do të jetë sot i pranishëm në këtë mbledhje të grupit parlamentar? Në fakt, sipas informacioneve, nuk pritet që të jetë zoti Basha pjesë e mbledhjes. Megjithatë, ndonjëherë nuk mund të jenë të parashikuara të gjitha zhvillimet, pra mund të themi që ndoshta edhe mund të jetë. Gjithsesi, informacionet janë që edhe as këtë radhë ai nuk do të jetë në selin e Partisë Demokratike për të marrë pjesë në mbledhje. E qartë. Erneta Shevroja, faleminderit për këtë raportim. Të përshëndes të dashur. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.